trivial te andar për dash një titash. Pra shikues të nderuar, pe filloj emisionin ton të radhës duke i falenderu Maestro Xhavitin dhe Iglin. Do një emision me Vlera ku performohet live me një band shkëlqyshëm. Lo zonjore shpirtim së më i kënë po këtim. Po i ndërum edhe balodat edhe këndosmësh edhe gjitha zhondrat nga pak. Nga pak gjitha se gjitha të mirë së mëj me këtë duke po. Shumë kërmë dhe se nuk ka po i ma. Ai këngëtari cili e ka lënë folklorin mund me kënu edhe opera lirish se le e ma muzikën popullore. Lumë të unjerë. Faleminderit.